Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka folur për çështjen e ekstradimit nga Dubai të të shumë kërkuarit të drejtësisë Durim Bami. Balla tha se ekzistojnë të gjitha instrumentet për ta vendosur Bamin para drejtësisë. Ai tha se po vlerësohet nga pala e Emirateve të Bashkuara dokumentacioni i përgatitur nga SPAK. Kjo është diçka për cilën ne jemi në kontakt të përditshëm me autoritetet policore të Emirateve të Bashkuara Arabe, të cilët, me cilët kemi një komunikim të shkëlqyer dhe që dua ta them shumë qartë që jemi në fazën e vlerësimit të dokumentacionit të përgatitur nga prokuria e posaçme, nga pala e Emiratet Bashkuara Arabe. Mos harroni që dhe ata kanë ato procedurat e tyre gjyqësore. Balla tha se Emiratet apo Dubai nuk do të jenë më oaze që garantojnë paprekshmërinë e njerëzve të botës së krimit. Unë jam i bindur që kjo qasje e krijuar se Emiratet Bashkuara janë një, apo Dubai në mënyrë të veçantë një prej Emirateve, është një oaz ku mund t'i shpëtosh përballjes me drejtsinë, jo vetëm me drejtsinë shqiptare, po me drejtsinë në shumë vende. Edhe autoritetet e këtij vendi mik e kuptojnë qartë që në raste si rasti që ju përmendni, i kemi të gjitha instrumentet për ta tejkaluar dhe për ta vendosur jo vetëm këtë person, por edhe persona të tjerë para drejtësisë shqiptare. Një sqarim lidhur me fshehjen e eksponentëve kriminal në Dubai ka dhënë edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhammed Rumbullaku. Për gjithë personat është pasur kërkim ndërkombëtar nga autoritetet policore shqiptare dhe drejtësia shqiptare, nuk ka nevojë për marrëveshje ekstradimi me vendet evropiane dhe më gjerë. Janë dhe prevalojnë vendimet gjyqësore të vendeve përkatëse. Durim Bami është ndaluar në Dubai pas masës së sigurisë të lëshuar nga SPAK. Një ditë më parë, Ministria e Drejtësisë dërgoi në Emiratet e Bashkuara provat penale të Bamit në Shqipëri për t'i hapur rrugë një procesi të mundshëm ekstradimi, edhe pse vendi ynë nuk ka marrëveshje ekstradimi me Dubain.